dhuroni për diellin. Federata Panshqiptare e Amerikës Vatra, me rastin e festës së flamurit kombëtar dhe botimit të numrit special të pavarësisë, hap zyrtarisht fushatën për donacione. Emrat, shumat përkatëse dhe foto personale të dhuruesve do të botohen në numrin special që dielli ja kushton pavarësisë. Fushata përfundon me 28 nëndor. Pagesën mund të apostoni në adresën Vatra 2437 Southern Boulevard Bronx, New York 10458. Në plotësimin e çekut Pay to Vatra for Daily Newspaper mund të dhuroni dhe me zele në numrin plus 1-203-455-7167. Për dërkesat nga jashtë Amerikës, shikoni informacionet e më poshtme. Gazeta Dielli është vetë historia, identiteti dhe krenaria e shqiptarve të Amerikës.